Gjatë ditës së sotme të 30 marsit që Palestina shënon ditën e tokës, u mbajt një aktivitet në Tuzë si shenjë e miqësisë, ku bë mbjedhja një udhiri në qendër të Tuzit, qësisht në park. Mbjedhja të cilit është bërë me iniciativë të Edin Kërniq, si përfaqësuesi i miqësisë malezezo-palestineze, të cilit para dy viteve ju nda shtetësia nderit e Palestinës. Mbjedhja e këtij udhiri u bën nga ambasadori i Palestinës në Mal të Zi, Rabi Al Hantauli, drejtori i SHPK komunale në Tuzë Nikol Camaj dhe Edin Kërniq. Gjatë prezencës së tij me këtë rast, ambasadori i Palestinës, zoti Al Hantaul, shprehet: kam kënaqësi të jem sot këtu në Tuzë së bashku me ulkësinë dhe miqësinë malezezo-palestineze. Kjo është një ditë e rëndësishme për Palestinën, është dita e tokës. Jemi duke përkujtuar dhe treguar lidhshmërinë me vendin tonë dhe jemi duke shfrytëzuar këtë ditë të mbjedhim sa më shumë pemë në veçanti pemë udhiri në vendin tonë dhe dëshirojmë që të ndajmë këtë me njerëzit në Malë të Zi e sigurisht me shokët në Tuzë. Falenderoj komunën dhe Edinin për këtë iniciativë të mbjedhjes së këtij udhiri në qendër të Tuzit. Është nderë për ne dhe të vazhdojmë të kemi marrëdhënie miqësore në mes të popullsisë vendese dhe Palestinës. Ne si pushtet lokal natyrisht se jemi mirënjohës kujdo që ven cilë do punë të mirë për këtë vend. Sot kemi rastin të falenderojmë shoqërinë palestinezo malazeze të cilën e prezanton zoti Edin Kërniq, të falenderojmë gjithsesi ambasadorin e Palestinës në Malë të Zi, i cili ishte prezant dhe i cili dhuruan sot këtë udhë në ditën e tokës për të dëshmuar, siç thonë edhe ata dhe thallë ambasadori, dashurinë e madhe që kanë për tokën. Ne jemi mirënjohës për këtë aktivitet dhe ky shënon vetëm fillimin e aktiviteteve që do të jenë në këtë pranverë, që do të kulmojnë diku me datën 22 prill kur dita ndërkombëtare e tokës, dhe kemi në plan që ky vit të jetë në vitin si vit i udhirit. Mendoj se në Malësi, në të gjitha fshatrat, në të gjitha shkollat do të kemi mundësi që të mbjellim bim të udhirit, të jetë interesante edhe për këtë vend, edhe për rëndësinë e saj, për simbolikën që mban në veten, por edhe për faktin se përdorimi i udhinit vetëm është bërë simbolikë këtij vendi. Faleminderit për kontributin që ka dhënë sidomos udhërrëfuesi ynë që shëtit botën, zoti Edin Kërniq, që ishte një prej iniciatorëve të këtij aktiviteti të sotëm. Faleminderit Edin. Me grebuj, e goditje që me kënë. Tabla. Dhe po Bogomedi në davdhe. Dhe në mitra. Po ti të stavi që. Hajde, ka koqës? Ti, ja. Hajde, evo se vetë si mojte. Evo se vetë si mojte. Da. Që shloqë? Ili të tëllë. Do këdë? Edhe. Sot është dita e tokës palestineze, me 30 mart. Unë jam president këto shosnisë Mali Zi edhe palestineze, edhe e kom para një vjetë gjusë president Mahmud Abbas më kallon pasaport edhe shtetësi palestineze, edhe zotni Rabi Al Hantauli edhe shteti palestineze e ka pru një kytë uli me mbyë këtu në Tuzi vend emen me kënë për tonjet, për ata uli është simbol Palestine edhe Palestineze.